Ti s'e din çka kanë diskutuar hiç aty. Kush s'e din? Ti. Kush po të thotë? Unë po të them ty, hiç s'e din. Kush po të thotë s'e din? Sepse zoti Jo, unë e Kurti, di unë saktë jam çka kanë i biseduar. bindur që ti nuk e Unë di e çka di kanë saktë çka fol. kanë biseduar. Zoti Kurti tha në Jo, ti konferencën s'e për di çka kanë media, biseduar. ti nuk e Ti din. s'ki lidhje çka u Ti fol s'ki lidhje çka kanë fol. Jo, ti s'ki lidhje. Thoma veç një detaj që More ti s'din hiç kurrgjë. Hiç s'din kurrgjë çka kanë fol ata në takim. Kush po të Kur thotë? gjë s'din hiç ti. Kanë zona çka kanë E thënë. unë po tregoj, e unë po tregoj pse ka ndodhur kjo. Hajde Emanuel, çka Unë po tregoj se ka ndodhur kështu. O, Zoti Kurti the, tha, disa muhabete po i lojmë të fshehta, një farë forme, nuk i kanë bërë publike, dhe unë nuk e kam problemin, Se s'pi bën publike nuk e kam opozita, ka problemin, thënë ti. nuk e kam problemin, Pse s'pi bën E tha për raport me LDK-n, jo me PDK-n takime PDK-n. Po takime Qa, PDK-n. do më të kallëzoj për çfarë opsioni u fol më. Prit një sekond. A po doni ti kallëzoj? E di unë, një Se më sekond. thonë s'di do të Prit, thotë prit, është nuk ki informacion. Jo, jo, Zero po sakta informacion kallëzoj. ki, zero Sakta. informacion ki, zero informacion ki. Çe Kush po po të të thotë zero Unë po informacion? të tregoj. Hajt kallëzojm që unë Prit po një të kallëzoj sekond. çka u fol ti më Prit homa një- pra. apo ne me fol, Po jo apo ne s'po me të lasë po gënjer. Po prit një sekond, Po jo, s'po shpik, gënjen. po gënjer. Jo, s'po- Nuk mund më më thonë si Unë di nuk sene. ki, Nuk ki mund ti më informacion. thonë se di kur unë e Unë di e di saktë se çka u s'di. fol më. Po Unë e di se çka ke bre, Po informacion. çka fit e di? Apo Po ne me çka fit fol e di? atëherë fol ti. Ma Po informacion. çka fit e di? Jo, jo, prit një Jo, sekond. jo, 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 çka ka çka Fol ka? ky. Neve ne pralla, po neve pralla, neve pralla. Nuk ki Nëse ki informacion. armë më ofendu, Jo, por në jo, vazhdo nuk ofendo sa ofendim, dush. po s'ki Jo, informacion, po jo, kam. mos e bëni njëra. Unë veç po thon s'ki informacion. Jo. Unë po them që kam informacion e di çka bisedu mrena, o zotni. Ta ta pyeti na jap Po mos më thuj ti se din. Okej, ta As pyet mos unë, mos po ofendo ti me ti na jap këtë shkollë, jo. informacionin edhe na pshton Jo mirë, bën ti vaki, marrë bën vetë. Prit një vaki. sekond. Ki kujdes çka fol. Takimi Se je të fol para audiencës tonë. Po, Mund me normal fol që do pralla fol, që po, s'fol ti po, po, pralla. Jo, jo, Po s'fol pralla. Prit një sekond. Jo. Mos ta kthejmë, është Po çështje sot, jo, jo, nuk është personale, po nuk ka informacion bre. Një sekond. Takimi me Bedri Hamzën.